Tami, ka pasur disa reagime nga vendet arabe që janë gjendur nën sulmin iranian, ku ata kanë shpallur non grata diplomatët iranian. Si gjykoni këtë lëvizje të tyre dhe a është koha që ata të jenë kundër Iranit apo duhet të distancohen nga mbështetja që po i japin Izraelit dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës lidhur me këtë luftë? Shiko, për mua ata bëjnë një gabim të jashtëzakonshëm, një gabim shumë të madh. Dhe ata s'kanë arsye që ta bëjnë këtë gjë. Irani ka goditur bazat amerikane të dislokuara në këto vende. Irani nuk është marrë me qytetet edhe me vendbanimet e këtyre shteteve. Por kote kanë dhe ata, sikur të gjithë bashkë të bëhen, prapë nuk kanë që bëjnë Iranit. Sikur të gjithë bashkë të bëhen, le që ua dim trimërinë, ua kemi parë, e dim sa trima janë, por nuk kanë që bëjnë, kote bëjnë atë punë. Ai që e pëson këtë luftë dhe që do ta vuaj është Bashkimi Evropian, është populli amerikan, jemi neve, janë shumë vende të botës. Pra, në këtë drejtim, ata arabët e kanë jashtëzakonisht gabim që mendojnë që duke ndërprerë marrëdhënie diplomatike me Iranin do arrijnë ndonjë sukses. Kote kanë këtë gjë. Shumë gabime kanë. Në fund fundit Irani ka një të drejtë sepse nga toka e tyre, nga vendet e tyre ju shkojnë bombardime dhe avion dhe ngren avion dhe shkojnë raketa kundër Iranit bashkë me Izraelin. Pra ata janë bashkuar, është për turp të tyre që janë bashkuar me armikun shekullor të tyre, mijëra vjeçar janë bashkuar me të kundër Iranit. Do marrin atë përgjigje që kërkojnë. Kam bindje për këtë. Ka pasur rritje të çmimit të naftës pas përplasjeve në linjën e mesme. Besoni që impakti negativ që do sjell kjo luftë në botë, sidomos te çmimi i naftës dhe industrisë që punon me naftë, mund të jetë një pengesë shumë e madhe për Amerikën? Ajo është një pengesë që ka filluar dhe jo më larg se dje, presidenti dje partie kur urdhëroi që të dilnin, të jepeshin për shfrytëzim rreth 170 milion fuqi nafte nga rezervat amerikane. Po kjo nuk është pa fund. Dhe janë shumë faktorë, ashtu si kundër e thash në fillim, prapë po e përsëris, janë shumë faktorë që e çojnë në rrugë pa krye aventurën e presidentit amerikan për të sulmuar Iranin. Irani ka rrugë detare të transportit të naftës, të eksportit të naftës, i ka në dorë ai, Hormuzin e ka Irani në dorë, dhe të thotë kush të dojë. Ashtu sikurse ne dikur kishim Otranton në dorë, që nuk kalonte dot asnjë mizë në Otranto pa lejnë shqiptare, ashtu ata kanë Hormuzin, nuk kalon dot në Hormuz, sa ato që të lodhet, të dërgoj mira, qindra e mira aeroplan, e ushtar, e bomba, e më të thash, në fund të fundit, askush nuk fiton. Do mbetet, do krijohet krizë botërore siç ka filluar të krijohet. Por mua më vjen keq për një tjetër që jo më vjen keq, po unë dënoj krimin që po Rama ka shi vendit tim dhe ka që ngra çmimin e naftës dhe fal naftën, prodhimin ton të naftës e fal duke na e çuar neve naftën me 2000 lek, 2100, 2200 lek litri. Nuk ka ku shkon më. Por ky popull nuk ngrihet, ne këtu s'ka popull, një këtu s'ka shqiptar, këtu ai bën mirë këtu që i fundos shqiptarët, sepse e meritokan një njeri të tillë, edhe deri ku të vejë të shohim. Lidhur me qëndrimin që ka pasur Turqia, mendoni që duhet të ishte e vendosur më mirë në këtë luftë, pra të pozicionoj qartë se qoftë edhe ushtarakisht dhe të mos qëndronte në mënyrë neutrale, pasi siç dihet tashmë, Turqit kanë një lloj ndikimi në lindjen e mesme dhe ndoshta duke qenë neutral mund ta humbasin këtë ndikim? Jo, Turqia njëherë është një shtet që ka një diplomaci të paktën zyrtarisht 700 vjeçare. Ka një shtet 700 vjeçar. Ka një trashëgimi diplomatike dhe politike dhe ushtarake 700 vjeçare. Dhe Turqia i di mirë interesat e saj. Por jam i bindur që Turqia do bëj atë që duhet bërë në politikën botërore dhe po siç po shikojmë, po largohet dhe po rri indiferente karshi të dy palëve. Amerikës i ka ndaluar ngritjen e avionëve nga baza ushtarake që ka në Incirlik kundër Iranit, sepse nuk mund të bëhet pjesë e kësaj lufte, por ndërkohë edhe Iranit i thot me mua ki kujdes. Dhe Turqia po e ndjek me vëmendje të jashtëzakonshme me sa shikojmë atë qëllimin e të skajshëm të Izraelit për të krijuar Izraelin e madh midis dy lumejve, siç e kanë në flamur. Nuk do arrihet kjo, po mbytet në gjak i gjithë terreni atje, e gjithë ajo zonë, e gjithë lindje mesme, po mbytet në gjak për një Izrael, për një Netanyahu. Mendoj që ka ardhur koha të jepet fund atij shteti agresor. Ashtu siç u dha fund Hitlerit dhe Mussolinit, ashtu të marrë fundin e tij dhe Netanyahu. Dhe do ta marrë dhe për këtë kam bindje absolute. Zoti Islami, shumë ekspert, njohës shumë të mirë të gjeopolitikës, kanë artikuluar se nëse Irani do humb këtë luftë ndaj Izraelit dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, lufta e ardhshme do jetë mes Izraelit dhe Turqisë. Pra Izraeli mund të synoj që të sulmoj Turqinë. Mund të ndodhë një gjë e tillë? Ai do jetë një harakiri që do bëj Izraeli pastaj po të sulmoj dhe Turqinë. Atëherë do t'i vërë vulën se do shkojnë Turqit pastaj do dërgojnë ushtrinë, do dërgojnë këmbësorët atje, po Izraelin e di çka ka Turqia, një kafshit ka. Dhe Izraeli ato i bën për të thënë që shiko se unë jam i fuqishëm, jo me Turqit, nuk si fuqishëm, jo. Edhe me Iranin po lufton në distancë me luftë ajrore, por këmba e ushtarëve izraelit apo amerikan nuk ka shkelur në Iran. Pra një vend quhet i mundur dhe i humbur kur shkel këmba e pushtuesit në tokën e tij. Gjë që nuk mund ta bëj dot as me Turqinë, as me Iranin. A Izraeli e bën veten trim duke menduar që do ketë pafundësisht mbrojtjen amerikane, duke menduar që ka mbështetjen e Illuminatit dhe të masonëve se janë ata që e bëjnë luftën, që i kanë bërë luftrat, ka 300 vjet që ata i nxisin dhe i bëjnë luftrat. Dhe atë haracin e paguajnë popujt e shkret. Por ka ardhur koha që popujt janë zgjuar dhe shtetet janë zgjuar. Dhe shtetet e mëdha, sidomos Turqi, Iran, janë shtetet të mëdha, nuk do bëhen lodër as viktima të një çapaçuli kriminal siç është Benjamin Netanyahu. Pra Benjamin Netanyahu duhet të gjejë vendin që gjeti Hitleri në turr, o në furrën e krematorëve ose të varet në mes të Tel Avivit atje që ta shikojnë gjithë bota se cili është fundi i agresorëve. Avokat, po nëse po themi në një luftë të mundshme Turqi-Izrael, Shtetet Bashkuara të Amerikës pozicionohen prapë me Izraelin. A besoni që kjo është nisja e një lufte të tretë botërore? Jo, nuk do ta bëjnë atë. Amerikanët atë gjë nuk do guxojnë kurrë ta bëjnë. Po ta them unë. Nuk mund të guxojnë t'i kundërvihen Turqisë. Absolutisht jo. Atëherë ajo është një humbje një katastrofë me pasoja dhjetra vjeçare për Amerikën.